Nëse duam që të hapim një biznes, puna e parë që duhet të bëjmë është të regjistrojmë markën dhe patentën e produktit që ne prodhojmë. Për ndryshe, ne ajo do të na vidhet nga kompanitë e tjera dhe do të konkurrohemi në mënyrë të pandershme. Kjo nuk do të thotë se nëse ju regjistroni markën tuaj, ajo nuk mund të vidhet, por autoritetet do të kenë të drejtën që të kontrollojnë dhe të dënojnë kompaninë e cila ka vjedhur idenë e produktit ose shërbimit që bëni. Nëse do të flasim sot për krim ekonomik i cili vjen e poshtohet, është pikërisht ai i falsifikimit. Eksperti Andrea Lombardi, i cili ka ardhur nga Italia në një projekt të përbashkët me doganën shqiptare që të japë asistencë në këtë fushë, thotë se askujt nuk do t'i shkonte në mendje, por 51% e produkteve që shiten sot në botë janë falso. Nëse do të shohim pjesën më të madhe të raporteve në rezulton se 51% e produkteve në botë që shiten janë falso, shumica e tyre prodhohen në Kinë apo Tajland, ndërsa pjesa më e madhe shiten online. Shitjet në internet janë edhe më të vështira për t'u identifikuar, prandaj bëj thirrje konsumatorëve që të shohin mirë dhe me kujdes një produkt përpara se sa ta blejnë atë. Në Shqipëri kemi parë shpesh veshje apo edhe produkte ushqimore me logo të markave të shtrenjta, por që në fakt janë falso. Drejtoria e doganave tha se deri tani, një pjesë e mirë e tregtarëve që janë kapur duke shitur mallrat e falsifikuar kanë shkuar në gjykat, ndërsa janë shkatruar 4425 ngarkesa me mallra falso. Ne bëjmë një thirrje subjekteve që të vinë paraqitet për të regjistruar markat e tyre dhe patentat në rast se nuk e kanë bërë këtë. Është rritur me rreth 100% kontrolli për sa i përket pronësisë intelektuale nga departamenti operativo hetimor dhe nga drejtoria e pronësisë intelektuale. Aktualisht në Shqipëri, vetëm 276 kompani kanë regjistruar markën e tyre dhe vetëm 10 subjekte kanë patent për produktet industriale.